Ka qenë një satisfakcion, një kënaqësi shumë e madhe, një ndjesi e jashtëzakonshme, kur në njoftonë që kishin fituar qëmimin e artë për djathin të djathin amantër, djathin të cilin e kemi ngritur si brand tonë, do më thënë. Çfarë ka të veçantë ky djath nga të gjithë djathrat e tjerë të cilët ka Erzeni? Ju keni një produkt djathi fantastik, shumë të mirë, po keni të modeleve të pra të llojeve të ndryshme nëse mund ta quaj kështu. Amanteri, pse e bën kaq të veçantë? Çfarë e bën kaq të veçantë Amanterin? Në fakt Flori, ne kemi nisur të punë dihet, domethënë që në vitet e para, domethënë të demokracisë. Po. Jemi rritur me dashuri, me përkushtim shumë të madhë për punën, duke qëndruar gjithkohon afër punës, dhe kemi arritur ato rezultate të shkëlqyra në prodhimet në punën tonë. Mi po, kemi menduar gjithmonë gjatë punës, që pse mos të kemi një produkt tonin autokton shqiptar. Pra ky është autokton shqiptar made in Albania? Made in Albania. E bukur. Në fakt, kjo ide lindi kur punojmë në Kotë të Vlorës, në fabrikën të cilën e kemi në Kotë të Vlorës. Aty punohet qumshti i të imtave, Dele Dhi, dhe ideja ka lindë domethënë për shkak të aromave shumë të këndshme, shumë të mira të qumshtit në të periudhës maj-qershor. Ah, pra, do me thënë, ka një periudhë të caktuar, pra kërkon një teknik shumë veçantë që të prodhohet. Sigurisht, mos e smundet, do me thënë, që një djathë mes 4.000 konkuruesve, të arrijë të marrë të qmimin prestigjioz. Sigurisht, do të ketë një vlerë të veçantë. Interesante. Dhe, duke parë, vazhdimisht që kupunoj aty me djathrat, aty në përpunim, ndjej aroma, shia, aroma, sidomos aroma e luleve, trendelinës, apo e luleve të, dhe më thënë, asaj periude, alin të ideje që pse jo të prodhojmë një produkt tonin, i cili me të vërtet do tjetë shumë konkurus, sepse këtë produkt mund të prodhojmë vetëm me qumshtin e kësaj zone, e cila ndodhë, dhe më thënë, në pjesën e Amantjas. A, interesante. Pra, se doja do të pyesja, përse këtë emër, përse Amanter? Amanter është faktikisht është emër i cili i shkon për shtatë zonës Amantjas, sepse ande ishte, të më thënë, burimi i qumshtit, ande ishte edhe stabilimenti në zonë e lumit të Vlorës. Është të prodhohet këtë djath, dhe derisa është prodhim autokton, ose prodhim i qumshtit të asaj zone, mendojmë që këtë emërtojt, këtë produkt emërtojt Amanter, i që përshtatë dhe emërit të zonës. Pra, tani, për gjitha ta të cilët kur vjen, ju e dini, ne jemi fanatik të bylmetit. Shqiptarët e duan shumë bylmetin, e dashurojmë bylmetin, po gjithmonë flitet, ka hile, nuk ka hile. Pra, kjo është një produkt që nuk, në asë një lojë forme nuk mundet të ketë, pra, gjdo gjë është i asaj zonë është, ka një certifikim të posaçëm që të regon që në një farë forme edhe ka një prodhim të limituar? Sigurisht, në ratë parë, përsa e përket cilësi së produkte, në përgjithësi të gjitha produkte të Erzeni, janë produkte cilat punojnë me shumë përkushtim, me shumë dashuri dhe fjallë e këtu është e zëruar kjush në kryet e herës edhe... Kjo është po gjithashtu e rëndësishme. Por e veçanta. E pra. Po. Kjo produkt, do më thëmë, prodhohet vetëm në atë zonë, nga kulotat e asaj zone. Më kupton? E cilja e bënd, si që thamë pak në partë, dhe bënd të veçantë këtë produkt. Dhe nuk mundet, dhe më thënë, që të arjet dhe të prodhohet në një vënd të tjetër. Jemi në periudën e festave, sigurisht që gjithë shqiptarët mbushin shportat plot, duan tryezat që ti kemë plot, dhe unë po ju zbuloj një sekret. Kër ne flasim këtu me kolegët, njëri prej tyre tha, o bobo, edhe këtë djath, tha tani, tha, duna e marin shqiptarët që jetojnë jashtë se shkon dhe eksportohet. A do i mbesi vetëm tregut pra shqiptarve që janë në tregun tonë, apo i shkon edhe shqiptarve diasporës, Amanteri? Shikon edhe Flori, jemi duke punuar vazhdimisht dhe intensivisht, që të përgjigjim kërkesës konsumatorve në maksimumin e mundshëm. Jemi duke punuar, duke investuar, sepse ka një gjë kjo punë që nëse do rritë sasit e prodhimit, duhet pa tjetër të përgjigjesh me investimet përkatëse që në asiloj rrethane mos të qëndojë cilësia e prodhimit. E qartë. Ne do punojmë vazhdimisht, do punojmë me shumë përkushtim që të arrisim sasit e prodhimit, që të kemi mundësi që edhe për konsumatorin vendas, do më thënë,
ta ofrojmë këtë produkt edhe të jetë prezent në sa më shumë familje. Dhe një pyetje radhës, shumë produkte keni dhe nxirrni her pas here, do ketë një produkt të radhës që do të zbuloj kompania Erzeni për konsumatorin? Në fakt, ne jemi duke punuar dhe duke konsoliduar, sepse është ajo që thash pak më parë, që ne na duhet t'i përgjigjemi kërkesës së konsumatorit me investime, dhe duhet shumë kujdes, sepse na herë kërkesa e madhe, e kemi përvojë, kemi mjaftueshëm përvojë, që të kemi nxjerrë konkluzione shumë të sakta që duhet kujdes në përballimin e volumeve dhe kërkesave të konsumatorit. Ndaj, jam duke thënë që ne po investojmë që të konsolidojmë dhe të rrisim kapacitetet prodhuese për prodhimet që kemi, aq më tepër për Amantel që na bën krenar ne, por besoj edhe gjithë shqiptarët, sepse në një përfaqësim me të vërtetë. Absolutisht, prandaj thash djathi shqiptar, tash